Me gjithë ndryshimet e realizuara pas kritikave të forta të OSBE-s dhe Bashkimit Evropian, projekti për të rregulluar kuadrin ligjor të medias është shoqëruar me vërejtje nga grupet e interesit dhe televizionet kryesore në vend. Aktorët e medias kanë këmbgulur që miratimi i ligjit të vi së bashku me miratimin e strategjisë për transmetime digjitale. Në të kundërt, i gjithë procesi do të ishte i pavlefshëm. Televizionet kanë kërkuar që përbërja e Këshillit Kombëtar të radio-televizioneve të mos jetë politike për të garantuar një monitorim të drejtë të tregut. Ligjet mira kemi bërë në shumë sektorë, problemi është zbatimi i ligjit. Konfliktet për ndarje KKRT-je, po në fund përfundon që jemi para një KKRT-je që është thjesht politike dhe nuk ka të bëjë fare me ligjin, po i merr vendimet siç ka qejfë vetë. Problemi është një politizim i antarëve, sepse duke u caktuar nga forca politike do ngelen thjesht gjithë një ushtar politik, dhe të njëjtin ligj do zbatojnë në mënyra të ndryshme me operatorë të ndryshëm. Për të njëjtën shkrimje ju garantoj që ka pasur shumë raste që ka pasur vendime të ndryshme nga KKRT-ja. Duke qenë se ka një detyrim nga Bashkimi Evropian që në qershor 2015-s Shqipëria duhet kaloj transmetimin digjital, dhe duke qenë të pamundur për të marrë përsipër angazhimin për ta kthyer gjithë tregun, merrem vetëm me të vëshëm për që të rregull para një angazhimi. Nuk është kështu. Sepse rreth strategjisë që shikoni nuk fitet fare në asnjë moment për licencimin e operatorëve rajonal apo lokal, të cilët do duhet të operojnë për transmetime digjitale. Fitet vetëm për televizionin shqiptar, merret përsipër vetëm roli i digitalizimit të televizionit shqiptar, por s'është ndodhur me tregun, s'është ndodhur me operatorët, si na ekziston, si Tring kontrollues. Pra do hyj prapë në cikël vicios, i cili nuk do na sjellë asgjë. Edhe vetë kryetarja KKRT-së Ndira Bushati ka dalë kundër miratimit të ligjit për median para hartimit të strategjisë digjitale. Propozimi kryesor është që projekti ligji të mos miratohet në formën siç është, por të bashkëndohet me miratimin e strategjisë së kalimit në transmetime digjitale. Unë këtu bie në një mendje me operatorët privat dhe me shoqatat e mbrojtjes drejtave të autorit që nga këto masa, sidomos për sa i përket piraterisë televizive, unë mendoj që ne duhet ta ngrejmë masën. Kjo edhe për faktin se këto masa janë parashikuar në 98-ën, ekzekutimi i gjobave do duhet nga shërbimi përëmbarimor, dhe ka lënë të pasgjidhur rastet e ekzekutimit të vendimeve të tjera të AMAS. Çfarë ndodh në praktik? Ne heqim licencën me vendim, nuk kemi mjete, nuk kemi njerëz dhe nuk kemi kompetencë ligjore si të realizojmë këtë ekzekutim të vendimit. Sipas përfaqësuesve të medias, është i pamundur digitalizimi i plotë i tregut deri në vitin 2015, prandaj vetmja zgjidhje është liberalizimi i këtij tregu.